ارسیرم از کشش انیرزی ایشین بر ارمیش تا ود ویتس ایه در کب مشیر مشیر خودت رگوه تی اکته به بوتا نتمی از امرات نای بشکوه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى من سنته اتبع وبهديه اهتدى إلى يوم الدين وبعد. الله سبحانه وتعالى فالندرويم بريتين ديم ذفال يكركويم صلوات ذا سلامة بنغمبيري تون محمد صلى الله عليه وسلم يادرغويم. Lusim Allahun Gjelleshanuhu të namëson atët të cilën ka dobi dhe të nasjel dobi nga ajo që mësojmë dhe të namëson Allahu Gjelleshanuhu që atë edhe në vepër edhe me punë me praktiku. Vazhdojmë me biografin apo me sirën apo me historin më të pastërt, më të mirë, më të vërtetë, më të dobishme, me biografin apo me sirën e të dërguarit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Thamësirja, biografia e pejgamberit ton me të vërtet është një model apo një irnek apo shembull për gjithë besimtarët, për arsye se është rruga e davetit që e ndoq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e cila rrug i erdhi në përmjet Gjibrilit besnik, ku Allahu Gjeleshanu ish aji cili e mbikqirte këtë loj daveti dhe këtë loj strategjie të pengamberi ton sallallahu aleyhi ve sellem. Më par të regum se i dërguari Allahut kur erdhi në shtëpi, pasi që e takoj Gjibrilin dhe aji e urdhëroi disa herë që të lexon, me një herë gruaja e tij Hatixha e pranoi Islamin, po ashtu edhe vajzat e tija sallallahu alaihi wasallam, si Zejnebi, Ruqija, Umm Kulthumi, po ashtu edhe Fatimia. Edhe këto të gjithë domethënë e pranon Islamin. Kur na kujtohen di profet të Allahut xhallashanuhu, Nuhi alaihi salam kish problem me djalin e tij. Mirë është me tjerët, por edhe me djalin e ti. Luti alayhis salam bonte davet të tjerëve, por edhe gruas ti, edhe ajo nuk besoi. Edhe ashtu vdiq, edhe djali Nuhit, po edhe gruaja e Lutit alayhi masalam. Kinse këtë problem nuk e kish sallallahu alayhi wasallam, ku të gjithë familja e ti e pranuan Islamin dhe ato ishin përmbajtësit më të mirë, më të fortë, ku sallallahu alaihi wasallam edhe kur gjinte vështirësi tek njerëzit duke i thirr ata në rrugën e Allahut xhalleshanu, por kur vinte tek shtëpia qetësohej. Gruaja e tij Hatixha po jepte gajret dhe vullnet dhe shpresë dhe i thonte kur që ai mos ta humb shpresën, le të bën durim, edhe pse Resulullah sallallahu alaihi wasallam ish më durimtar, po edhe çikat e tija të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ato kujdeseshin për babën, për babain e tyre. Kjo me të vërtet ka domethënie të madhe. Shumë herë ne edhe nëse gjojmë vështirësinë në shoqërinë, në punë apo atje ku jemi, ku takohemi me shok, por nëse te shtëpia kemi qetësi dhe rahati, atë të jashtëmen e harrojmë. Kush e di çfarë punë tronda më pas, ose shoqëni domethënë atje ku punon rrethin e keq, por me shpirt e pret që të kthehesh te shtëpia, të dal gruaja para dhe fëmijët, edhe me thon a erdhe, a u lodhe, me a ke nevojë për ushqim apo do të pushosh një herë si të duash. Kjo është me të vërtet këtë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e kishte te shtëpia e tij kur vinte në shtëpi, do me thon Hatixha gruaja e tij, ajo më një herë ja heqte mërziat, lodhjet edhe brengat.
Prandaj Allahu Gjellëshanu e urdhëroj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pasi që ai në shtëpinë e tij ka gjithë punët në rregull dhe ato besojnë Allahun dhe besojnë Muhamedin sallallahu alaihi wasallam si të dërguar, atëherë Allahu Gjellëshanu e zbriti këtë ajet ku thot Allahu Gjellëshanu: Fasda bima tu'mer wa a'rid anil mushrikin. Tash ti shpërthe me këtë davet, me këto urdhra që Allahu Gjellëshanu t'i shpalti, fasda bima tu'mer wa a'rid anil mushrikin. Edhe refuzoj mushrikët, refuzoje fejnë e tire, refuzoje ato adetet që ato dhe me thonë i krinë besimin e atyre, zotrat e tyre, u arid anil mushrikin. E prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas 3 viteve filloi që haptas të bën davet edhe të thërret njerëzit në rrugën e Allahut xhallashanhu. Ki ishte urdhri i parë, por cilët me i thirr me ju bo davet atyre të afërmive, të fisit të ti. Prandaj Allahu xhallashanhu e zbriti ajetin tjetër: Wa anzir ashiratake al-aqrabin wa khfid janahaka liman ittaba'aka min al-mu'minin fa in asawka fa qul inni bari'un mimma ta'malun. E ti tash thiri të afërmit të tu, të familjes tu, akribatë tu, wa khfid janahaka liman ittaba'aka min al-mu'minin. Edhe me ato besimtarët që i ki shokët e tu, që besojnë ato në Allahun Gjellëshanu dhe të besojnë ti si profet, me ato silu ma mirë edhe ma butë, ato me i pas për erë pranë veti, me ato me busqesh, parasje se ato i ke vlatë të besimit, ato e më besimtarë, dhe me ato dhe me thonë duhet me pas kujdes. Fejnë asau ke fekull inni beri umim ma ta amelun. Edhe ato pas taj, nëse refuzon të familjes të ndë të afërmi të fisi jotë, atëherë thuj shqyqoni, në atë që ju besoni, une në këtë nuk kom lidhje me ju. Në besimet e juja, që nuk besoni Allahun Gjellëshanu, dhe krini dhe me thonë tavaf dhe pritni kurban për ato idhuj që i keni rreth Kabes, edhe mbrenda Kabes, une nuk marë pjesë ato, por unë përseri jo mi ju, i familjes tuaj, por në besimin tuaj, une nuk kom hise as pak. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur zbriti kjo ajet, qëndroj mbi kodrën Safa dhe filloj të bërtes dhe me thonë të familjes të ti: Ja Beni Fer, ja Beni Adi, dhe filloj të gjithë kabile që i kishtet më të afrën, filloj të i thira ato që të afrohen. Edhe pasaj e tha këtë fjalë sallallahu aleyhi wasallam: Arajtum lau akhbertukum enë khajlen biluadi të ridu enë të gjira alejkum e kuntum musaddiqije. Çka thoni, nëse unë them se një grup, një ushtri po vinë dhe është pas kësaj kodrës, edhe donë që të sulmon juve, a do të më kishi besuar? Kalu nam, ma gjerrëbna alejke illa sidka. Po, të besojmë, ne pregojës tonë dhe s'kemi ndëgju asë gjo tjetër, vetëm se hakun dhe vetëm se të vërtetën. E atëherë për nga meri sallallahu aleyhi sallem, çka u tha, inni në dhirun lëkum, bejnë jede i adhabin shedit. E pra, unë va tërhek juve vërejtjen, se nëse këtë rrug e vazhdoni, do të ju vinë një dënim i ashpërt. Por që qëpë, sallallahu aleyhi sallim, qëfar me to dhe përdori, në fillim tha, qka mendoni ju, nëse ju tregoj diqka, do të mbesoni. Ato i thamë, po, të besojmë, ti kur nuk e reje, kur s'ke mashtru. E tha, atëhere unë va tërhek juve vërejtjen, që nëse esni dhe vazhdoni në këtë rrug, atëhere do të ju vinë një dënim i dhimbshëm. E migja i ti ish prej atire të pranishme dhe ishtë Ebu Lehebi. Ebu Lehebi dhe babaj për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem ishin vlezër. Por Ebu Lehebi u ka qujtë në këtë moment e ka pas emnin Abdul Uzza. E Allahu Gjellëshanu e mërtoj Ebu Leheb dhe zbriti surja meset Tebbet jeda Ebi Lehebi unë teb. Kërën dëgjej Ebu Lehebi se për nga merit po e thretë në rrugë të Allahu Gjellëshanu dhe të braktis atë fejnë e gabuar, atëre Bulebi e malkoj për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem dhe thëtë tebben leke, e liha dha gjematëna, qëfshi malkuar, e me thonë, e ofendoj për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem, e malkoj dhe i tha, a për shtonat në thrit e neve, ne gjithë kemi ardhë me të dëgju ti ati, a për shtonat në thrit e neve, e malkoj e Bulebi dhe me thonë, i tha një fjalë të rëndë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha tebben leke, do thon qofshi mallkuar,
edhe durët dhe me thonë të thafshin e kështu me radhë, e Allahu Gjellëshanu e zbriti këtë sure, tebbet jedha Ebi Lehebin wa teb, me thonë qofti malkuar, Ebu Lehebi dhe do tjeti malkuar, edhe durët e tia dhe me thonë, ma agna anhu ma luha ma kesep, asë si nuk i sjell Ebu Lehebit pasuri, dobi as pasuria, as ajo që ka e ka fitu, se jas la naren dha të leheb, Ebu Lehebi do të hinet e një zjarë që jo shumë i dhe me thonë i nxehur, wa mara'atuhu hammalat al-hatab, edhe gruaja e tij ajo që ban dru fi jidha hablum min masad. Gruaja e Abu Jahlit ka qen motra e Abu Sufjanit, Ummu Jamile e ka mthir dhe emri i saj ka qen Arwa. Abu Lahabi, nëse e shohim edhe më pastaj çfarë ka bërë që zbriti ekstra sure me emrin e Abu Lahabit dhe gruaja e Abu Lahabit, çka kanë bërë ato? Interesant, Ebu Lehebi ka bo diçka që me dorë se ka prik pejgamberin sallallahu alejhi vesellem kur. Ebu Gjehli ka bo shumë kundra pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Ka dashmi jam shumë e gur, shumë herë do me thonë ka shti e kështu me radh Ebu Gjehli. Kinse Ebu Lehebi se ka prik pejgamberin sallallahu alejhi vesellem. Po as edhe musliman tjerë, por ka bo diçka Ebu Lehebi. Ma të tje për që më dhe ta cekip. Gruja Ebu Lehebit, kjo Ummu Jamile kur e ndëgjoj këtë gjo, çka bori? Më i mirë të gjithë mbeturinat edhe i qitë të para derës e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, sepse ishin fqi, kështu edhe do të thonë një familje, edhe natën kur ecte pejgamberi sallallahu alejhi vesellem te dera e tij, po qitë të ferra, që ai kur të ecë me i shpu komët, me u pëngu, e dru, e kështu me radhë, e prandaj Allahu Gjellëshanu e mallkoi edhe gruën e Ebu Lehebit. E Ebu Lehebi, çka boni Ebu Lehebi kur lindi pejgamberi sallallahu alejhi vesellem? Robresha kur erdi dhe e përgëzoj Ebu Lehebin dhe tha vllau ton t'i ka lind një djalë, çka boni ai? E kishte Robresha atje, kishim në Thuajbe. Elshoj tha ti je Elir. Robreshën elshoj, pse e përgëzoj që i ka lind, domethën Abdullahut, i ka lind një djalë. Edhe e elshoj Robreshën ki Ebu Lehebi. Por ja tash ki Ebu Lehebi, me njëherë u shëndru në një armik prej figurave të njohura që ka qenë armik i islamit dhe armik i davetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe filloi kjo gruaja e Ebu Lehebit edhe ma keq me i bo pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Zgjoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mëngjes kur e hapte portën e shihte mbeturina plot para portës dhe e thonte këtë fjalë: ayu jiwarin hadha ya bani abd manaf. O të kabilja Abdu Menaf, edhe pse prej kësaj familje rreth edhe pejgamberi alayhis salam, çfarë këshilli ku është ki? Edhe i mirë të ato mbeturinat me dorën e ti, edhe i qonte, i largonte prej ati dhe i qonte në atë vendin ku duhet me i gjujt mbeturinat. Por tash, gruja e Ebu Lehebit filloi edhe më tepër kur e ndëgjoi se kanë zbrit këto ajete, edhe është cik edhe buri saj, edhe ajo, çka bani? Morë i mbushi durët e saja me gurë, edhe erdhë dhe pejgamberi alayhisalatu wassalam, edhe Ebu Bekri ishin ulur pranë Qabes. Ishin ulur pranë Qabes dhe bisedonin. Vin gruaja e Ebu Jehlit edhe i thot Ebu Bekrit, ku është shoku i taj Muhamedi, ku është? Veç me e taku unat, që këtë gurë kom, me këtë gurë kom me jam shu kokës ti. A pejgamberi dhe Ebu Bekri afrën, më thonë bashkë bisedonin. Ebu Bekri tha, unë nuk e di ku është. Kur shkoj ajo? Ebu Bekri tha, a nuk të pati jo i dërguar i Allahu? Tha, vallahe, Allahu ja verbojësit dhe mu nuk më pa. Edhe u këthi gruja e Ebu Lehebit, shkoj dhe me thonë në shtëpin e saj. Por ati tha kjo një fjalë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka emrin Muhammed. E këto e emërtuan mushrikët edhe sidomos gruja e Ebu Jehlit, Mudhemmim. Dhe me thonë Mudhemmim me dhmum, i nënshmuar, i poshtërsuar. Dhe kjo e gruja e Ebu Lehebit, Ummu Jamile, motra e Ebu Sufjanit, kur iku, e lezoj këtë një farë poezi, shkur dhe tha, Mudhemmi men asajna, stakfullat për pejgamberin, sallallahu alejhi vesellem, tha, atë të poshtërin të nënshmuarin e kundërshtojmë, u emrahu ebejna, edhe thirjen e ti e refuzojmë, u dinehu kalejna, edhe fejnë e ti e zvoglojmë, dhe me thonë, e ignorojmë dhe e konsiderojmë diçka të vogël. Kër i tha këto fjale dhe shkoj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, çka i tha Ebu Bekrit? I tha kështu: "Ela ta'jabuna lima yasrifu Allahu anni min adha Quraysh?" A e sheh tha Ebu Bekr se si Allahu xhelleshanuhu
atë poshtërsin e Kurejshve e largon nga unë, Bubekri u habit. Tha si, tha jesu bune, wa jahudgjune mu dhemmimen, wa ene Muhammeden. Tha ata e nënshmajnë atë mu dhemmimin, por unë thome jo Muhammed. Dhe me thonë, përseri nuk nënshmajnë me emnin tim, por thonë, konsiderojnë dhe me thonë, me tiketojnë emën tjetër, por nuk jam ai, unë nuk jam Muhammed, unë jam thot Muhammed. A e sheh thot Abu Bekr që Allahu më ka nderu dhe më ka rujt emrin tim. Në më thonë, ata nuk thonë Muhammed, po thonë Muhammimen. E i thot Muhammed alayhi salatu wassalam, Abu Bekrit ja pra Allahu xhelleshanu më mbron derin tim dhe ata nuk e nënçmojnë Muhammedin, po e nënçmojnë kët Muhammimin. Abu Leheb si tregova me të vërtet ka lujt një rol që Ebu Gjehli nuk e ka lujt atë rol edhe Ebu Lehebi i ka bo dom islamit më shumë se sa Ebu Gjehli edhe pse dhe me thonë njerëzit ndoshta për Ebu Lehebin veç kër e lezen këtë surë dhe nuk i kthejen dhe me thonë me e pitë për çka çdo herë kër pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem u ka bo njerëzit davet ju ka thonë o njerëz frigoni Allahut besoni Allahin mos i boni shirkë Allahut e kështu me rath edhe që këtë fjallu a ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem edhe kur kanë ardhë njerëzit prej Medine, kabilet Arab me kri haqin, e kanë kri haqin si mas adeteve para islamit ato e ka thonë që këtë fjallu kulu la ilahe illallah tuflihu thoni la ilahe illallah dhe shpëtoni Ebu Lehebi gjdo her i ka qëndru në baskrave mos e ndëgjoni këtë, kjo është imar kjo i qmendër, ki nuk din qka flet unë e kom gjallë vlau mos ja vini vesh fjallëve të këtia ki flet për nuk din qka flet që kjo, antidavet, kjo është ma e keqja se sa me e sulmu dikon me dur dhe me jamshu edhe me ju thonë njezëm edhe me thonë, është ki e ka ndëgju qka ka thonë për nga meri sallallosillim edhe pasaj minjer ka thonë, me ndëgjoni këtë kjo është imar, ki nuk din qka flet e kështu me radhë dhe me thonë kjo ka qenë ajo strategia e Ebu Lehebit që i ka largu njerëzit dhe ka thonë këdhab renacak për pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem pastaj pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem dhe Ebu Talibi kur ndëgjej për davetin e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem edhe pse Ebu Talibi ngeli në atë fejen e ti dhe me thonë jonë fejen islame në atë fejen e të parve të ti por e mbron të pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem e mbronte Ebu Talibi çdo herë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam ato kur e sulmonin apo kur kërsonte Ebu Talibi thonte mos afroi tek ai parasysh se ai është më thon djali vllaut tim te unë është rrit edhe unë kam atë përgjegjësi tash është diçka shumë interesante këtu kemi katër mixhallar të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam di vdiqen jo musliman mushrik Ebu Talibi Dëmë thonë, edhe tjerë, për këtu bëtë fjalë për 4 më kryesor që e, dëmë thonë, e përjetun davetin e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem dhe kanë luajt një rol shumë interesant. Edhe kjo është hikmetja, menquria, urtësia dhe butësia Allahu Gjeleshanu. Në banja mentë, di për e tire Ebu Talibi dhe Ebu Lehebi, mijalar të pejgamberit, këto vdi qenë mushrik. Ndru një jetë mushrik. Por di mijalar tjerë, Hamza, edhe Abbasi këto e pranun islamin hikmeti Allahu Gjeleshanu tash qka thu sikur edhe Ebu Talibi ta pranun të islamin edhe Ebu Lehebi Allahu Gjeleshanu i regulon qështjen ashtu si qdonaj subhanahu ta'ala edhe ati ka një far hikmeti që veç Allahu Gjeleshanu e din për disa her kalon hapsir Allahu Gjeleshanu që edhe njerëzit muslimant Ato dhe me thonë që interesohen, ledzojnë, me arrit diqka dhe me zbulu, atë sa dëshiron Allahu Gjeleshanu. Sikur me njerë Ebu Talibi edhe Ebu Lehebi të pranojshin islamin, atëherë nuk do të kishë shanca për nga mberi sallallahu aleyhi sallam të banë më dave të kur. Mushrikët të thoshin, jumë ne jenëm këton, edhe jumë këton. Gjithë familje e pranut islamin, tash do të luftojmë ne me familjen tuj. Por, Ebu Talibi thotë, o njerës edhe unë jam fejnë tuj. Edhe unë besoj, edhe unë nuk besoj këtë Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam. Edhe Ebu Lehebi, shqyqo, edhe Ebu Lehebi krah për krah me ato. Nuk e pranon islamin. Pra ndaj ato kër afrohen atje, ju vinë tur për Ebu Talibit, ki është antari fejës tonë. Ju vinë tur për Ebu Lehebit e kështu. Edhe largohen nga pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Shumë herë ato u përpoqen dhe erdhen të Ebu Talibi dhe Ebu Talibi, u thoshte që unë e mbroj këtë Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam, dhe mos afroj të kaj. Dhe ato ju vinë të turp nga Ebu Talibi për arsijese Ebu Talibi edhe i vjetër, por edhe një
person, një figur krijesore tek mushrikët e Mekës. Po pastaj, çka është çështja e Abbasit, që Abbasi, mija i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pranoi Islamin, domethën pak para çlirimit të Mekës, domethën para vitit 8 e pranoi Abbasi, mija i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pranoi këtë Islamin. Por sa i ka ndihmuar Abbasi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu? Abbas ishtë kure boni për nga meri a.s. atë bejen marveshen me muslimant e Medines. Pastaj, gjdo fshehtësir që përgaditëshin mushrikët e Mekës, migjaj për nga merit Abbasi i tregon të Muhammedit sallallahu a.s. se qka janë atë duke përgadit. Dhe me thonë, kjo është hikmeti Allahut gjelleshanu. Por Hamza e pranoj Islamin dhe zotat sekim. Supanë dhe Hamza pranoj Islamin me të vërtet në atë kohë, kur muslimant, jo që e humë bën shpresën, po kur muslimant nuk kishin asë një lajmë të mirë, Bilali e torturohet, Khababi ashtu, familja Jasir, Amari, Sumeja, e kështu me radhë, dhe me thonë, gjitha të torturohen, e kure pranoj edhe Hamza Islamin, diqish muslimantve u erdi me të vërtet një vullnet shumë, shumë, shumë i madhë. Pastaj Kurejshët, erdhën të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i than atij sallallahu alaihi wasallam që ajt heshte, mos ja u nënçmon zotrat e tyre, mos i cilëson ato zotra që janë domethënë prej guri, prej druri, nuk sjellin as dom, as dobi, por ti boda vetën në fenë tënde dhe zotrat ton mos na i nënçmo. Por Allahu xheleshanu e urdhëroi që mushrikëve, domethënë mushrikët fenë mushrikëve refuzohe. Edhe dhe me thonë tregojo atire që këto që ka adhuroni ju, nuk është feja Ibrahimit, nuk është feja Ismailit, kjo dhe me thonë nuk është ajtë tauhidi, nuk është ajtë njësimi Allahut subhanahu wa ta'ala. E atër, një dit ishin ullur, edhe Ebu Gjehli dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke u falur mes di rukë në Ljemani. Dhe me thonë një rukën prej rukë në Ljemani është ku është Haxherul Eswed, edhe rukni tjetër është, dhe me thonë, nga ona tjetër. Ja, pra, për shemëll, nëse është kjo tjabja, për shemëll, këtu është një rukën, Haxherul Eswed, edhe këtu është rukënul Jemani. Mes të thunë, kur bënd të vaftu, Rabbena atina, fi dunja, hasenatën vë fil akhireti, hasenatën vë kina adhabën nar. E këtu ka qenë për nga meri, sallallahu aleyhi sallam, duke u falë. Edhe Ebu Gjehli, tha une që tash dhe të shkoj dhe mori një gurë, para se më ardhë për nga meri a.s. ju të regon mushrikve. Me ardhë që tash, për Muhammedin s.a.s. më u falë, une dhe të marrë një gurë dhe të shkoj një gurit ma dhe dhe të jam shojnë kokës Muhammedin s.a.s. Edhe për nga meri a.s. filloj të falet dhe kur ra në seqde, Ebu Gjehli e mori atë gurin dhe u afrute për nga meri s.a.s. dhe i met gurin dorë, u këthi, iku, edhe ftira e zbeht, thujnë ftirë, nuk i mbet asë një pik gjaku Ebu Gjehlit. I thanë mushrikët, qka u bo me ti, pse u frigove? Tha vallahe, kur u afrova rafër ati, ndoli një deve e madhe, me qafën e gjatë, vallahe dhe pak, të afroshe edhe një hapë, do të më kafshonte edhe do të më cëptonte. Fillun mushrikët e Mekës duke qesh guosha jo deve, veç ti e pa deve, ne nuk e pa, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç e ka nxjerr Ibn Ishaq, i thot, fa dhukira li anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal dhalika jibril law dana minhu la akhadhahu. Ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë rivajet që e ka nxjerr ki Ibn Ishaku, a i ka qenë Gjibrili, edhe pak të afroshte, do të mirë të Gjibrili Ebu Gjehlin, dhe veç Allahu do të dinte se ku është mo Ebu Gjehli. Edhe Ebu Gjehli, shumë herë është përpjek, edhe njërë tjetër, deshi Ebu Gjehli, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke u falë, fa valla unë dhe të shkoj edhe do të shkeli me kombë, do të jaundaj komën të qafa, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur u afru Ebu Gjehli, afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si ishte aty filloi duke kthi edhe durrët, kinse po i ju dogjën durrët, edhe kur u kthej te mushrikët e Mekës, an çka është me ti? Tha vallahi ni zjarr, tha kur u afrova afër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, tha ni zjarr, tha mi doq edhe kombët edhe durrët. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Law dana minni lahtatafathu al malaikatu." Tafroi edhe pak,
do të coptonin Ebu Gjehlin me leket e Allahut subhanahu wa ta'ala. Për herë Ebu Gjehli është përpjekje pengamberit sallallahu aleyhi sallim me qëllim që me nënçmu pengamberin sallallahu aleyhi sallim, me nënçmu që logika e Ebu Gjehlit veç me i bo keq fizikisht pengamberit sallallahu aleyhi sallim. Ebu Lehebi, qka bo një keq? A i domi Ebu Lehebit kundra pengamberit aleyhi sallam dhe kundra davetit shumë më i madh se domi i Ebu Gjehlit që ja i përpichej. Domi i Ebu Gjehlit është, dhe me thonë, diçka fizikisht, kunse domi i Ebu Lehebit është diçka psikikisht, që njerëzit donë me i bindë, se është bindja, ajo është ma kryesore, nëse dikush bindet diçka në një ide, atje ti sulë largonat, por fizikisht, nuk është ajo metodë me i largon njerëzit fizikisht nga rruga Allahu subhanahu wa ta'ala, e atëherë Allahu Gjeleshanu i zbriti këto ajete, kella innel insane le jetga arrahu stagna, thot Allahu Gjeleshanu, po çdoherë kur njeriu do me thonë, kella innel insane le jetga, njeriu do me thonë shumë heri te i kalon kufit, kur e sheh aj që i është dhonë shumë të mira, inne ila rabbike rrugja, çdo kush do të kthehet tek Allahu Gjeleshanu, e rajit e ledhi jenha, e sheh atë i cili ndalon, me thonë bëhet fjalë për Ebu Gjehlin, i cili ndalon të pengamerin sallallahu aleyhi vesellem, që mos të falet. Ishtë me të vërtet një i fliqër prej mushrikëve të Mekës edhe kish emnin Ukbe ibn Ebi Muajt. Ki ka qenë shumë i fliqër dhe një ditë ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke u falë, ki Ukbe i mori don beturina të një devës dhe ja qiti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mbi shpinë. Subhanallah. Shiqoni sa ka vujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai sallallahu alaihi wasallam ka vujt. Duke i thirë njerëzit në rrugë të drejtë. Krijesa më e dashur Allahut subhanahu wa taala, shiqoni kjo rrugë për me i thrit njerëzit se sa sabër, sa durim, sa mençuri lipen prej atij që i thret njerëzit në rrugë të Allahut subhanahu wa taala. Dhe qëndroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu derisa erdhi vajza e tij Fatimia dhe ja hoq ato mbeturinat nga qafa sallallahu alaihi wasallam dhe filloi ti mallkoi mushrikët e Mekës dhe ato që ndronin ashtu duke qesh dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam bonin një dua dhe tha Allahumma alayka bihadha al-mala'i min quraysh, or Allah në dorën tonë dhe ti të lojmë ju hakmar kësaj grupës të Qurayshve, pastaj Allahumma alayka bi Utba ibn Rabi'a, or Allah ti hakmer ju Utba ibn Rabi'a, Allahumma alayka bi Shayba ibn Rabi'a, edhe Shejbe ibn Rabia ti hakmeri, or Allah. Allahumma alejke bi Ebi Gjehl ibn Hisham, edhe or Allah ti dhe me thonë hakmeri Ebu Gjehlit ibn Hisham. Allahumma alejke bi Ukbe ibn Muajt, edhe ti or Allah dhe me thonë shihja punën Ukbe ibn Muajt. Allahumma alejke bi Umeje ibn Khalef, a i shqyu të persona sa ishin pes, Utbe, Shejbe, Ebu Gjehl, Ukbe ibn Muajt, edhe Umeje ibn Khalef, të gjithë umitën në luftën e Bedrit, të gjithë dhe jo hoqën kokën muslimant në luftën e Bedrit. Edhe Ebu Gjehli, edhe Utbja, edhe Shejbja, edhe Ukbe, edhe Umeje ibn Khalef, të gjithë këto, dhe me thonë muslimant ja hoqën kokën dhe imbitën në luftën e Bedrit. Ka qenë pasaj një ditë prej ditëve ki Ukbe ibn Muajt, e kapi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e shtrëngoi për teshave derisa ju ndal frima pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e shtrëngoi shumë dhe pejgamberi alaihi wasallam nuk i bën asgjë, i uli duarat e tij dhe ai veç po e shtrëngoi derisa erdhi aty, domethën kaloi Abu Bekri dhe tha etaqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, a doni me mbytni person vetëm e vetëm pse thot Zoti im është Allahu, edhe pse u ka pru argumentet e qarta, i keni argumentet e qarta, ju përsëri doni me emit një njeri i cili thot Zoti im është Allahu. Dhe me thonë Ebu Bekri radhiallahu ta'ala anhu i doli në mbrojtje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ish prej atyre që me të vërtet tash fillun mushrikët e Mekës me përdor metoda. Me dialog drejt për drejt nuk mundeshin me diskutu me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Sa ju tregonte, ju i keni ndërtu këto idhuj prej guri, prej druri, çka është kjo? Por menduan me fillon me përdor metoda tjera. Ish ki një Nadr ibn Harith, ki ekstra ka shku edhe në Persi, me mësu poezi e kështu gjëra tjera, tregime të lashta,
edhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem kur ka bëu davet në mesin e kurreshve, edhe kur kanë ardhur grupe që më domethën me kri haxh e me kri umre, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ju ka bëu davet. E pasi që e ka krijuar davetin ki Nadr ibn Harith ka thon, shiqoni, ndëgjoni tash, cilët fjalë janë më të mira? At Muhamedit sallallahu alejhi dhe sellem atmiat. Edhe ka filluar me poezitë e tij, duke i mashtru njerëzit e duke i largu njerëzit nga rruga e vërtet. Oshtë është një tregim shumë interesant që Allahu Gjellëshanuhu e në poshti Ebu Gjehlin edhe mushrikët e Mekkes. Interesant, kur dikush përgadit dikent që më utal, Allahu Gjellëshanuhu atër e mbronat person, kura është ai drejt? Erth një, ndoshta e keni ndëgju tregimi e një El Irashi. Irashi është një kabile lartë Mekës, një fis. Edhe ki Irashi i kishtë shit diçka Ebu Gjehlit, por aj nuk ja kishtë dhonë parat. I kishtë thonë ia, bas një javë, apo bas një mujë dhe do t'a japë hakun. Kur vjen ki Irashi u të Ebu Gjehli, shkon të troket të dera ti, dhe thë që të parat mi e, që ta shita deven, ti s'mi ke dhonë parat. Ebu Gjehli thë të hec, baj, qëfar parat, qëfar ashtu. Shkon ki të qabja dhe bërtet o njerës, atë ka dikush që më ndimon mu që me marun hakun tim. Mushrik të Mekës thanë që tash do të bëjmë një trik që dhe me thonë me edhe me nënçmu për nga merin sallallahu alaihi wasallam, por edhe me nënçmu para këti miku që ka kartë, para këti Irashiut. Edhe për nga meri ka qenë duke u fale, këto i thonë, a e shetë qatë personin atje? Shkothuja ati, se a i ka me talip të i hakun. Edhe për nga meri alisarat, ose në pasi që e kreu namazin, shkoj ki Irashiu, tha, më qunë të ti, se vetëm ti mundesh me mdimu, me ardhë bashkë të Ebu Gjehli, edhe me e marë hakun tim. Për nga meri sallallahu alisarat, tha, ec pas me, shkoj edhe jam shkoj portës Ebu Gjehli, bom, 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 Ebu Gjehli prej që thot, kush është të tosh? Muhammedi dhe dil shpet jashtë. Ebu Gjehli del i friksuar, e thot, jepja Irashiut hakun. Shka Ebu Gjehli i murë parat, e këto mushrik të Mekës, që unë një person, thonë, shko shif, qka të dodhe, si do të poshtërsonë, tash Ebu Gjehli Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam. Kur Ebu Gjehli shko një merë farët, je ep, edhe i thot, a janë të mamë, a janë në regull, ki Irashiut thot, janë në regull, edhe Ebu Gjehli hinë mrenda, edhe ki shkon e merë rrugën edhe shkon atire mushrikve të Mekës, thot ju faleminderoj që ma gjetët me të vërtet personin, se vallahe nuk boni asë një zonë, asë një fjalë, edhe mi dha parat. Pasaj një kohë Ebu Gjehli ertë në veti, u qetsu, edhe shkoj i thonë, jo, o bal hakem, sa ashtu e kanë thonë, qka u bo me ti? Ne pritëshim se ti tash do të ashtishe, do të amshojshe, do të nënshmojshe. Vallahe, thë përsëri që ajo devja e njetë që jetë të qabja. Që ajo, thë vetë se tash ishte ma nërvëzumë. Unë e kur e pashë, është Muhamedi, me të vërtet desha me sëlmu. Por kur ashtu, e pashë e devja, deshim e më kafshu mu. Thanë, valla ti, tash, ke fillu, diqish me lujt, diqka. Edhe për nga meri, sallallahu aleyhi vësallem, ja mori këti Irashiut, dhe me thonë atë hakun qka e kishtë, qka ja kishtë marë ki Ebu Gjehli. Një tregim tjetër, ku për nga meri, sallallahu aleyhi vësallem, ishtë në Safa, edhe ishtë duke bo davet, kur kaloj ati Ebu Gjehli, edhe filloj me nënshmu, edhe me ofendu për nga mberin sallallahu aleyhi vesellem. Kur Hamza ati nuk ka qenë të mejlisi, ku e kam pas këto mushrikët, ka qenë ati ullur. Edhe vin një grua dhe i thot, a e din, thot o Hamza, qka ka ndodhë? Thot, djalin e vllau tëndë e ka nënshmu sot Ebu Gjehli, e ka ofendu që kur nuk e ka ofendu ashtu. Edhe Hamza, radiallahu ta'ala anhu, me të vërtet, kur i thot djalin e vllau tëndë, me të vërtet a i ka qenë Hamza, në atë moment ka qenë mushrik. Por, për nga meri është djali vllau të ati. Dhe me thonë, është i familjes ti, është më i afërmit. Edhe e merat që gjetën që matë, ka qenë Hamza, dhe me thonë për erë ka qenë gjuhëti, edhe vjen, edhe takon Ebu Gjehlin, edhe me njerë, me atë gjithjetën jam shonë kokës, derisa me të vërtet ja qanë kokën e Ebu Gjehlit shumë. Edhe i thotë ki Hamza Ebu Gjehlit, ati thotë, e të shtumu hua ena ala dini, e kulu ma je kul, fërudda aleja dhalike inis të tatë.
ftica e nënshmonat dhe ofendon. Edhe Ebu Ki Hamza prinat Ebu Gjehlit, nga ajo dhe me thonë armitsia, përse ki e ka nënshmonjat familjes ti, ka dashtash Hamza, veç me e thonë këtë fjalë që me ofendu Ebu Gjehlin. Kur ofendohet Ebu Gjehli, kur di thot Hamza, që dhunë njëm fejnë ati. Hamza se ka pasë qëllim me të vërtet që unë jam fed. Kër i thot të fjalë Hamza, nuk ka qenë, më në thonë musliman. Nuk ka hi imanin zemrën ati. Hala akoma, por donë me erëndu diçka dhe me ofendu e Ebu Gjehlin dhe donë që e Ebu Gjehli me e sulmu tash Hamzën. Thot ti thot e ka ofenduat për Muhammedin a.s. Kinë se thot edhe unë jam fejnë ati. Nëse donë të luftojsh për mu, që u dhecë, dhe të luftojmë bashkë. Se dhe unë jëmë fejnë ati. Hamza ka dhash vetëm e vetëm që edhe më tepër, me jam shu e Ebu Gjehlit, për doshta dhe me mitë kretë, por ka dhash që kime i këthi dorë, që kime në rruzu më tepër. Por, ham, ki Ebu Gjehli heshtën, edhe qohet kabilja Ebu Gjehlit me osilmu Hamzën, Ebu Gjehlit thotë mosni, mosni, faj ishte imi, me të vërtet unë e ofendova djalin e vllaut ti. I tha Hamza këto fjalë, por Hamza akoma është mushrik. Duke shku të shpia, fillaj me ju kujtu kjo fjalë, që ka thashun? Që ka thashun e? Unë e thashë jom fejnë ati, por nuk jom. Edhe prej ati momenti fillaj imani, besimi, prej të goja Hamzës, fillaj nga dal me zbrit të posh, me zbrit të posh, me zbrit të posh. Kur fillaj imani me trokit zemrën, edhe Hamza boni dua thora Allah, nëse me dëvërtet, kjo fe që unë e shqiptova pak më parë, është e hajri dhe është e vërteta për mu, atëherë zgjeroma dhe gjoksin tim, edhe zgjeroma dhe zemrën time, që unë e me e pranu këtë fe. Qëndroj Hamza tonë natën dhe nuk e morë gjumin. Në më njësë, u zhu dhe shkete për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem dhe tha, ja o, djali agjës tim. Unë e me të vërtet ka një koqim, me ti nuk jo mullë me bisedu kur. A bën me më tregu diçka për fejnë tënde? Edhe filloj për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem me i bo davet Hamzës, me i bo davet, me i bo davet, deri sa Hamza tha me të vërtet këto fjalë që ka i thuti vetëm si janë shpalje nga Allahu Gjeleshanu, edhe ti je i dërguari i Allahut, edhe pranoj Hamza islamin, edhe hinin e islam. E atër kur ndëgjun musliman që edhe Hamza ka hinë e islam, me të vërtet u gjallërun muslimon. Ata që ka ishin dvarëfër, ishin dobet, Hamza tash ka hinë islam, oh, subhanallah, tash është për ne me të vërtet, shumë mirë është për ne tash. Ne tash nuk duhet shumë më mërzit, nuk duhet më ufrigu prej atire se, është Hamza nga ona jonë. Për nga mbira risatë vësëlam, nuk ju hakmirit mushrikve me dorë, a i bon davet, a i ka për të tirë me bo davet, por Hamza ndjek tash metod tjetër, shuplaka me shuplak, boksi me boks. Ta është fuqi me fuqi, kinëse pengamberi a.s. është një lider, a i bondavet në atë metoden e ti, me butësi, me urtësi, por Hamza ta është ka metod tjetër, edhe muslimant u knaqen, ta është ne do të bëjmë, edhe ne do të falemi, edhe e kemi Hamzen afer neve. Umblodhën një grup, ta është kure pan, se mo nuk mundet me uafru, edhe me e nënçmu pengamberin s.a.s. se e pan, se qka i ndodhë e bugjelit, me e sulmuat tash fizikisht, tash dije qka është, edhe prej Hamzës frigoshin, se Hamza ka qenë trim, ka qenë me të vërtet gjuetar, që edhe kafshte egra i ka mit pa problem. Thon, i ka da Luani ati në shkretir, si e ka lëshu rrugën, e ka mit Luani edhe është këthi në shpi. Në më thonë, kër e ka taku në shkretir, edhe e ka ndit Hamzën se është trim, është luftara, nuk then prapki. Më thonë, ose e mit, ose të mit. Edhe tash umblodhë një delegacion, edhe filloj tash një far, si me thonë, një farë politike, në mënirë diplomatike të është, do të shkëmë dhe do të bisedaj me cilin, do të bisedaj me Ebu Talibin. Ebu Talibi është ajë që e strehon haptas për nga merin, sallallahu alaihi wasallam, dhe i thonë, o Ebu Talib, edhe umblodhen prej atire një grup njerëzësh, Utbe dhe Shejbe, këtë në ditë djemë të Rabies, po ashtu edhe Ebu Sufjani ka qenë, Ebu Lbukhturi, e disa tjerë, edhe shkëmë të Ebu Talib, dhe i thonë, shqia, ti e din, se fejën tonë dhe fejën tonë, e ka nënçmu këji, dhe më thonë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk e konsideron asgjë, e kështu me radhë, Ebu Talibi i ndëgjoj sa i ndëgjoj, edhe më në fund i kthej ato prapë, me dhe më thonë me sjellje të mirë, edhe u kthin ato përsëri. Por, pejgamberi alaihi wasallam këtë moment e veç vazhdon me davet, njerëzit tash në çdo shtëpi bëhet fjalë, se në çdo shtëpi ka një person që ai ka hi është bë musliman, edhe në çdo shtëpi tash ka hi fesati, e kështu me radhë. Y, dikush i thot për shembull vajzës, pse ti e ke pranuar këtë fe? Dikush thot djalit, dikush i thot babait, domethënë fillon tash, filloi tash çdo shtëpi me ukall, se keni hyrë në islam, ku ta diun, fillojnë në Mekë tash me pas grindje në çdo shtëpi.
Edhe këto ta shuqun edhe mbledhen dhe shkun të Ebu Talipi. Kinë se Ebu Talipi u tha atire që a i ktheju një prapë se kjo çështje do shta dhe të regulohet dhe nuk është ashtu dhe nuk zhidhen problemet ashtu si që mendoni ju. To mbledhen edhe një herë shkun tek Ebu Talipi dhe i than Ebu Talipi tash faktikisht i than me fjalë tjera, shqyqo, ti tash duhet me të vërtet me pas kujdes edhe ti duhet me u mendu se me cilin anë dhe tjesh, ose me anën tonë ose me anën e djalit vllau tënd. Ai mo tas na kalon as gjon neve. Ne tash kemi turp me dalë edhe në qabe, me bo tavaf, me u taku me njerëzit, me u taku me karavanin që ka vin këtu, me bo tregti ose me bo haç. Gjithë e dinë se ki po na i nënshmon fejën tonë. Na i nënshmon fejën tonë, na paksot neve në anën tjetër edhe tregtia. Se nuk ka edhe atëherë edhe sot tregtia më e madhe dhe biznesi më i madh. Edhe parja më e madhe që jepet dhe fitohet është në Mekë. Është Mekë, përse sa kjeti umre gjinë në vite haqilar, ma shumë se sa në Mekë, ma shumë se Mekëja që vizidohet asë një vend, por atja ato që shka shkojnë, duhet me hangë, me pi, blenë, diqka, tash mushrikve të Mekës, ju kanoset, jo vetëm qështja e besimit kotë, po ju kanoset edhe qështja, dhe me thonë reziku i kujtë, edhe i trektis, beznisit, ekonomis, ato postet që i kanë, dhe me thonë mo janë pavlera, edhe erdhen tek Ebu Talibi, i thanë Ebu Talibit, edhe një herë që ti tash duhet me bisedu tash ekstra me djalin e vllaut tënd, edhe me na tregu neve një lajm. Edhe erdhi Ebu Talibi dhe i tha Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ti e sheh o djali i vllaut tim. Edhe sheh që une jam tash shumë i plak, kam mote shumë. Unë edhe pse du me të ndihmu ti, s'mundet tash shumë me të ndihmu. Edhe nuk i sheh këto mushrik të Mekës, edhe këto tash fillun me u ashpërsu më tepër, edhe jap tash pak më parë erdhën dhe lipin prej meje me të vërtet një përgjegje konkrete se çka është mendimi jot dhe unë dua atyre me jo dhonat mendim se çka do të bëhet më të tje. Këtu është një fjalë që shumë e përdorin dhe me thonë në librat e Sires që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ndëgjoj migjen e tij Ebu Talibin tha: Ja am, o migj, wallahi la wada u shemse fi e shemse fi jemini, o migj, edhe nëse dilin, maqesin, dhe me thonë, kraun e gjajt timin, u el kamere fi e sari edhe hanën, maqesin, kraun e majt, ala anë etruke hadhe l'emr, hatta, ala anë etruke hadhe l'emr, hatta ju dhira Allah, au ehluke dune, hu ma të rektu, që ta lojnë këtë qështje, këtë davetin, nuk e lojnë kur, deri sa Allah u gjeleshanu, hu dhe me thonë, ta përhape fejnë e ti, ose unë të ndroj jetë dhe të marrë fund para. Por kja ditë dhe me thonë e klasifikojnë si të dobët, dhe me thonë nuk është me të vërtet autentik, nuk është i sakt që është prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por ajo ma e vërteta që ka është që pejgamberi alaihi wasallam kur e ndëgjon migjën e tij Ebu Talibin se me të vërtet ai i ka këto fjalë, pejgamberi alaihi wasallam mendon që tash Ebu Talipi po hek dorë nga pejgamberi alaihi wasallam dhe i mushën si pejgamberi alaihi wasallam thotë or miq, unë me të vërtet këtë rrugë nuk mundet me elon, unë patjetër me bo davet. Kthehet Ebu Talipi dhe u thot shokëve të tij, mushrikëve atij delegacionit që erdhi, thotë shiqoni, unë bisedova me djalin e vllaut tim, bisedova me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, por ai këtë çështje çka e ka marrë nuk është me të vërtet diçka vullnetare, por ai këtë don me çu deri në fund, derisa Allahu xhaleshanuhu ta jap urdhin e tij që kjo fet përhapet ose ai të ndronë jetë para se më ndodh ajo. Pastaj shiqoni subhanallahu, mushrikët e Mekës nuk ndalen, veç ju kujtojnë metoda të tjera, ju kujtojnë metoda të tjera. Edhe erdhën te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kjo çfarë është? Ma te për që sharak e kiloj opcioni që e adhan Ebu Talipit dhe i than, o Ebu Talip, shqyqo, ne po ta japin ti një djal Ammar ibn al-Walid ibn al-Mughire. Ki Ammar ibn al-Walid është vllau i Khalid ibn al-Walidit, ka qenë i bukur, ka qenë i menqër edhe ka qenë me të vërtet trim, edhe ka qenë për një familjes dhe me thonë pasanike, dhe i thonë tashi që i thonë Ebu Talipit, ne do ta japim ti Ammar ibn al-Walid ibn al-Mughire, ibn al-Mughire mba, ki ka me të shërbi ti, konsidero si djalin tonë, bo me të qka të duesh, veç ti na jep neve Muhammedin. Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam, i thonë Ebu Talibit, ti ashtu, veç se ti na jep neve këtë Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam. Qka ju thate Ebu Talibit? Wallahi, le bi se ma se wejtu muni, vallahi, me këtë gjo, këtë opcion, thë qka ma keni dhonë mu,
Edhe çka mendoni se unë dhe të pranoj, kjo është diçka e keqe, diçka e fliqe të shumë. E tu atune një ibnekum, e gdhuhu lekum, atë ma ipni mu një djalë, që unë me e hushqijat, me e veshmbath, e me e mirë bajt, u atikum ibni të këtulunë, e unë që apë juve djalin tem që me e mitë ju atë, çka mendoni, ajo, a jeni ju normal, apo mu më konsideroni që unë nuk jom normal? Dhe Ebu Talibi tha, wallahi len jekune ebeden. Kjo vallahi çka ju e propozoni edhe këto opcione, kur nuk kanë mendoth. Pastaj përsërim blidhen, në më thonë, delegacione tjera, edhe ki një Ebu Kusej ibn Abdul Menaf, edhe do tjeri thonë Ebu Talibit, valla ki ishtë opcioni mirë, nuk e di përse e refuzove. Tha si opcioni mirë, tha ki, a edhe ju e një të marë, si mundet me pranu në këtë gjo, me marë një djal, me ushqi, me veshmbath e kështu me radhë, e une me adhon djalin tem, nuk e ka pas djal, por ashtu e ka konsideru, për nga merin sallallahu alaihi wasallam, që ato dhe me thonë me marë edhe me embit këtë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Ebu Talibi, kure pas e tashmo fillon kulminacioni armicis, e mbloth kabilen e ti gjithë, dhe tha ju a do të mdivoni mu, me mbrojt Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, atë gjithë thamë po, përveç Ebu Lehebit. Ebu Lehebi tha mu, në këtë sheshje mësë më logarit një fare heq, une nuk marë pjesë. Gjithë kabilja, gjithë fisi i pengamerit, Benu Hashim, e dhamë fjallën që do të mbrojnë pengamerin sallallahu alaihi wasallam, përveç Ebu Lehebit. Përveç Ebu Lehebit tha une, edhe ki Ebu Talibi, me të vërtet këtu recitojnë një poezi shumë djatë, edhe Ebu Talibi njihet, edhe dhe më thënë normal në kohë në gjahiletit, por edhe muslimon të njohin që ka qenë prej poetve shumë, shumë ka qenë prej poetve të njohur. Tash, propozime tjera, dhe më thënë kërcimet, nuk sjellin dobi as pak, opcionet e kështu me radio, tash diçka tjetër. Vinë të pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem edhe si që e kanë zjerë Ebu Ishaku, vinë Utbe ibn Rabia. Utbe ibn Rabia e kanë konsideru mushrikët prej më i dituri dhe më i menquri edhe më tepër që ka ditë edhe poezi prej mushrikëve. Dhe Utbe është në realitet është babai i Hindit, Hindi është gruja e Ebu Sufjanit. Edhe vind kitash Utbe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: "Ja ibn akhi, o djal i vllaut." Ashtu e kanë thirrë, më thon këto arabët. Nëse kjo çka, më thon kjo gjë çka ti ke filluar me këtë gjë, ka thonë dhe thonë disa fjalë. E pejgamberi alaihi wasallam i thot: "Fol o Ebul Walid, fol se unë do të ndëgjoj." Edhe thot: "Nëse kjo çka ke filluar ti, pas kësaj, ndoshta don ti pasuri, po të vinë mbare me thonë që unë du pasuri. Tregon nëse don ti me të vërtet pasuri, ne do t'japim ti pasuri sa të duash, edhe ti do t'jesh më i pasuri jonë. Por nëse don që t'kesh një pozit lartë, ti do t'a japim pozitën më të lartë. Më thonë, ti do t'jesh krijetari Mekës, çka don më tepër? Çka do të thuish ti, ne do të veprojmë. Por nëse e sheh këtë çka të ka ardhë, ka e preokupu dhe është diçka prej gjinve, ne kemi me ta lip një mjek e një sihirbas e kështu me rath që me të shëru edhe mos me pas të smund jekur. Por nëse do në me thonë martes e do një vajz të bukur, ne më të bukurën jo veç të Mekës, më të bukurën e Arabëve të azjedhim, ta lipim, ta gjojmë edhe ta japim ti. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shiqoni edepin e tij. Endëgjon, ekip po flet. Pejgamberi alaihi wasallam sa më din se është mushrik. Por u ka sjell e ka ditë se kitë te mushrik të Mekës e ka pozitën më të lartë. Dhe me një hadith thot pejgamberi alaihi wasallam: "Anzilu an-nase manazilahum." Qitni dhe vendoni njerëzit në pozitën e tyre. Është mushrik, është qafir, është pafe, por është krijetari i atij popullit. Vinë me të vjenë me të vizitu, apo të vjenë, jepi ati një karike matë mirë, sëra i ka është pozitën e lartë. A është mushrik, a është pafe, a është ku të di që ka është. Por, ka ardhë me të vizitu, jepi dhe me thonë shilte, koltoqe, me ullë, me uknaqaj, parasije se a është dhe me thonë ka pozit, edhe ti për atë që ka pozit, jo për atë që ka besonaj, për atë që e ka pozit lartë, i duhet mu silë mirë me to. Pra ne pejgamberi ndëgjoj këtë Utben, ndëgjoj, dhe shka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më në fund, që qoni edepin e pejgamberit alaihi sallatu wasallam.
E ka të farakte ja Ebu Walid? A e krejve gjitho Ebu Walid? Ose a kejve diqka me fol? Ki Ebu Walid i thot, kale naam, po tha unë gjith e krejve. Ta shpe nga meri shqyqe, kale. Feste mi irminni, a të dëgjesh diqka pre me edhe, unë tash du me fol diqka? Kale i fal, tha thuaj, dhe pe nga meri a.s. lezaj, hamim, hamim, dhe më thonë të jonë dhe shkronja, i thonë huruful muqatta, shkronja, që jonë të zbritura, kuptim kanë, për këtë kuptim e din veç Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto Allahu Gjeleshanu i zbriti që, kur thonë një mushrik të Mekës, se ki liber, ki kuran është i triluar, për nga meri vetë, dhe më thonë fjallët, nuk jonë fjallët e Allahut, por në fjallët e Muhammedit a.s. E kënë se Muhammedit a.s. s'ka dishim se e ka obligim zdo gjohë me shpjegu, Allahu i zbriti këto fjallë. A mendoni ju që janë këto fjallët e Muhammedit, po, letja wapa i kuptimin, qka do në thonë këto? Hamim. Tanzilum min ar-Rahman ir-Rahim. Jonë zbritra nga i gjithë mëshirëshim, mëshirë ploti. Kitabun fussilet ajatu Kur'anën e Arabien li kaumin ja'lemun. Ki është një liber, është i qartë. Edhe ajetet, vargjet e tia të Kur'anit janë në gjuhën arabe për një popull që ato të kinë dije, me pas dije dhe me qenë të vetëdijshëm. Beshiren wa nadhiren, që i përgëzon me gjennet ato që ndjekin këtë rrugë, wa nadhiren, edhe wa tërheqë vërreqin atire që e refuzojnë këtë thirje. Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Shumica e tyre ja kthin shpinën, kinse ato nuk po ndëgjojnë, nuk e ndëgjojnë pejgamberin alayhi salatu wassalam. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilay. Dhe i than zemrat tona janë të mbillura ndaj asaj që ti po na bën davet. Wa fi adhanina waqrun, edhe në veshët tona kemi diçka që zoni jot nuk depërton. Pra si e se i kemi veshët e mbillura me diçka. Wa min bejnina wa bejni ke hijab. Edhe në mes te edhe neve, është një farper dhe ne ti nuk të në shikojmë. Dhe me thonë hijab është kënë nuk shikojmë. Shqyqo, subhanallah, Allahu Gjeleshanu me qka fjalë, kur i ndëgjon utbja këto fjalë. Fa amel inne na amilun. E ti vepro, në të fejnë tonë dhe, e ne veprojmë në të fejnë tonë. Deri sa, dhe me thonë shqyqo, Allahu Gjeleshanu të fjalet e Allahut. Zemrat i kena të mbilura. Allahut është tregon. Se ashtu si që po deklaron mushrik të Mekës. Veshët e shërdhuara, në mes te edhe neve, kemi hijab edhe perde. Nuk të shikojmë, asë të ndëgjojmë, por edhe si kur të shikojshim edhe të ndëgjojshim, zemrat i kemi të mbilura. Allahu shqyqo si e ka përshkru atë refuzimin e mushrikve të Mekës, që edhe vetë mushrik të Mekës nuk janë shprej kështu, por si pas kuptimit janë shprej ato kështu. Por Allah me disa fjalë të shkurta, e të regoj gjithë atë reagimin e mushrikve të Mekës. Edhe deri sa arriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te ajeti 13, dhe thotë, fa in a'radu fa kul anzartukum sa'iqatan mithle sa'iqati adin wa thamud. Edhe thua ju ti, tire mushtrik dhe Mekës, nëse ato me të vërtit të refuzojnë, thua ju se unë, për ju kërsnohëm juve, me një zotë të të mërshëm, që ju erdhë popullit të Adit dhe të Themudit, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deshti edhe më tepër të lexon, dhe Utbe ja mbili gojën e tha, hasbuka, boll, tha të lutem, boll, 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 u frigu dhe shkoj të popullit ti dhe tha, shiqoni, vallahi ju e dini që prej poetve, ju një poeti më i mirë. Edhe i di fjalet e magjistarve, i di fjalet e sirbazve dhe i di gjitha. Por edhe i di fjalet e atyre që tregojnë tregime, edhe që tregojnë për historitë e atyre njerëzve të lasht. Por këto fjalë, vallahi, nuk janë fjalë poetësh. Unë jam poet, edhe ju e dini që unë jam poeti më i mirë. Por tha shiqoni, as që këto fjalë nuk janë fjalë magjistarës, fjalë fallxorësh. Vallahi, shiqoni, nëse ju i besoni ato, do të keni dobi edhe ju prej ati. Nëse e ndjek një rrugën e ti, do të bohi qoftë ka ona e pushtetit, do të keni pushtet ma shumë se gjithë bota, edhe do t'i keni në sundim edhe romakët, edhe persiant, edhe valla asë një keqi nuk do t'ju vjen juve. Tha valla, tha edhe ti të paska ma shtru, tha. A edhe ti të paska bo mungji, të ka bo magji edhe ti. Tha valla, tha kjo është mendimi im. Por tha ju mendoni qka të doni. Edhe ki thosh,
Utbja, kitha është mendimi im. Por këto fjalë vallahe nuk janë fjalë fallxorës, nuk janë fjalë magjistarës, se sikur tishin unë i di ato fjalë. Por këto janë fjalë që me të vërtet kur tha unë këto fjalë nuk i kam dëgju. Pastaj dërgun edhe tjetër kënd, për shembull, dërgun edhe Walid ibn al-Mughire, babain e Khalid ibn al-Walidit, edhe ki i shkoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me fjalët e tia, po pejgamberi alayhi salatu wasalam edhe këtij i lexoi Kur'anin, edhe ki kur u kthi tha vallahi fjalët ishin të ëmbla, ashtu fjalën kur nuk kam dëgju, veshtemi u kënaqen e kështu me radh, por përsëri ato ja thon të njëjtat, a edhe ti të mashtroj e kështu me radh. Më thon inshallah të ardhmen, më thon javën tjetër përsëri do të vazhdojmë me këto këtu ku kemi mbet, por to ishin, domethënë, deri tash ishin vuajtjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam e pam që nuk lishoi pe fare hiç, por e pam edhe metodën e tij sallallahu alaihi wasallam që ai veç me butësi. E pam çka veproi Ebu Xehli, e pam si veproi Ebu Lehebi, e pam gruaja e Ebu Lehebit, kjo Ummu Xhemile, çka i janë nxjerrta të mbeturinat para derës së pejgamberit. Ai mirte dhe i çonte ato ku duhet, me gjuhë thonte, çfarë këshillu ku është ki? Çfarë këshillu ku është ki? Nuk është këshillu ki mirë kështu. Pastaj e pam që pejgamberi alayhisalatu wasalam veç po bën davet, por do të thonë me metodën më të mirë. Dhe e pam dhe hikmeti Allahu Xheleshanu e mençuria dhe butësia e tij ishte që Ebu Talibi, po ashtu edhe Ebu Lehebi, vdiqen dhe me thonë si jo muslimon. E ne pre asaj mund të kuptojmë që si kur të të ishin muslimon, por të normal dhe kanë meritu kufri, nuk është pa drejtësi pre Allahu Gjeleshanu, por hikmeti Allahu Gjeleshanu ishte që si kur të ndodhë të diçka tjetër e kundët atëherë, prej fillimi dhe të fillon të një luft të me thonë fizike, edhe dhe të fillonin muslimant ato që ishin pakic me luftu, por në masës mundëshin me luftu kundra mira njerës, për kjo është ajo që Allahu Gjellëshanu e ka caktu, me ka që inshallah e përfundojmë, subhanak Allahumma bihamdik, eshhedu en la ilaha illa ente, estaghfiruke, wa etubu ilaik.